Në duart e mia kam librin me vjersha për fëmijë nga poeti Menduh Leka. Artemisës i kanë dhuruar librat e tyre disa poetë, por veçantia e këtij libri është sepse është libër me vjersha për fëmijë. Dhe më pëlqen dhe mënyra se si është formuar duke pasur vjershat edhe pikturat e ndryshme për çdo që i përshtatet çdo poezie. E, unë nuk të them të vërtetën, ua dhashë fëmijëve të mi të vegjël e panë edhe filluan ta shfletonin. Edhe fillova t'u shpjegoj çfarë është poezia. Ato janë 3 vjeçe. Edhe ishin të interesuara edhe çfarë thot tu, çfarë thot tu, çfarë thot tu. Se nisen sigurisht nga ajo që shikojnë nga foto. Edhe avash avash do të filloj t'ua lexoj dhe t'ua shpjegoj. Se ato janë shumë të vogla për ta kuptuar. Ehm, unë e falenderoj edhe një herë poetin. Unë i kërkova ta blej librin, por ai e dërgoi, ia dhuroi Artemisës. E, ja të lexoj dy tre poezi. Kopshti i poezisë, kopshti im i poezisë. Ca lulediej, ca trëndafila dhe manushaqe, kanë vendin e vet në kopshtin tim të poezisë. Ashtu si unë në klasë të parë, që shkollën me ngjyra ylberi do ta stolis. Poshtë kam lulet, lart kam ylberin, jam e rrethuar me aromë e ngjyra. Nga çdo anë ku unë kthej kokën, më buzëqesh bota, më qesh fytyra. Zogu i vogël lajmëtar. Mbi një pemë plot me poezi, ulet një zog i vogël, i urtë. Ai më sheh drejt e në sy dhe cicëron me zë të butë. Anna, këtë libër që ke në dorë, ta ka shkruar një zemër e madhe plot ëndje. Merre me vete në pushime edhe në shkollë, si dhuratë dhe bekim për dituri e rritjen tënde. Është për mbesën e tij, Anna, të cilës i kushtohet, dedikohet edhe libri nga gjyshi i vet. Rrezja që më ndjek pas. Një dritë e artë më rri mbi kokë. Nuk është vetëm dielli që po ndriçon. Është një urim gërshet mbi flokë që rrugët e jetës po m'i bekon. Edhe kur reja ta zërë hapësirën dhe qielli të bëhet pak gri, unë e kam brenda vetes dritën që ma dhuruan prindërit e mi. Ja dhe një poezi të fundit për sot, nënës sime. A e dini cili është djepi im i parë? Që ëmbëlsisht më nanurit, më përkund, është dora e butë e nënës sime. Dashuria e saj më mbështjell pa fund. A e dini cili është dielli im i parë? Më puth, më ngroh me rrezen e zjarrtë. Është syri zgjuar i nënës sime, është puthja, buzëqeshja e saj e artë. Nënë, o mrekulli e parë e kësaj bote, gjithçka të bukur të falja për ty nuk mjafton. Oqeani pa fund dashurie zemra jote, je dashuri që kurrë nuk shteron. Menduh Leka. Lexoi Artemis Prifti.